29 mandate fitoi lëvizja vetëvendosje, por 5 nga ta nuk do të jenë me ligjvënës në kuvendin e Kosovës. Ata kanë marrë detyra ekzekutive. E ulse që kanë betur bosh në kuvendin e Kosovës, pritet t'i zënë 5 deputetet jirë. Njerin dërta është edhe Fitim Haziri nga Pudujeva. Haziri me profesion stomatolog u radhët si personi 34 me i votuari nga radhët e partis fituese të zgjedhjeve të 6 tetorit. E garova si deputet dhe arrita të i marë votat e 7542 votuesve. Ata janë që ma kanë besu detyren dhe shpresoj që mos t'i shgënjim. Baba i 4 fëmijeve, deri me tani ka qenë këshilltar komunal i levizit vetëvendosje në komunën e Pudujevës. Por tani Haziri planifikon që gjithë fokusin ta ketë në detyren si deputet i kuvendit e Kosovës. Por momentin kam dhënë dërheqen nga këshilltari i levizit vetëvendosje në komunën e Pudujevës, gjithashtu do të shkëputëm nga puna profesionale si stomatolog dhe kretë përshëndrimi im do tjetë që të këqyrëm qëfar mund të bëjmë që këtë shpresë qytetare të realizojmë, ashtu qysh është më së miri. Përveç Hazirit, deputet nga radhët e VV-s, pritet të kalojnë edhe Arta Bajralia, Alban Hyseni, Enver Haliti dhe Eman Rahmani, ndërko nga radhët e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Mandat deputeti pritet të marrin Hatim Bajaku, Gjavit Ukaj, Fidan Rekaliu dhe Besa Gajeri. Si pas ligjit për zgjedhjet e përgjithshme, është kryetarja kuvendit Vjosa Osmani, ajo që duhet të bëj kërkesë me shkrim tek presidenti i vendit Hashim Thaçi për mbushjen e ulseve të zbrasta. Pas pranimit të kërkesës sipas paragrafit 3 të këtij neni, nëse sqarimi i dhënë është i mjaftueshëm, presidenti duhet të kërkojë nga KQZ të rekomandojë emrin e personit për ta mbushur vendin e lirë. KQZ duhet që në afatin prej 5 ditëve të punës nga momenti i marrjes së kërkesës t'ia ofroj presidentit emrin e radhës të personit të ligjshëm si pas paragrafit 2 të këtij neni. Por plotësimi i këtyre vendeve ka gjaste marrë kohë, kjo pasi që ka kaluar mandati antarëve të KQZ-s. Si pas Arton Demhasajt, fillimisht presidenti duhet të emëroj antarët e ri të KQZ-s. Me sa e di po ashtu, antarëve të Komisionit Qendror Zgjedhje ju ka skadu mandati dhe tash duhet me prit që presidenti në konsultim me partitë politike me i emëru antarët e ri të KQZ-s e pas konstituimit të KQZ-s si tërësi atëherë me fillu procedura e emërimit të deputetëve. Ndërkohë në KQZ, thonë që deri me tani nuk ka ndonjë kërkesë për të rekomanduar kandidatët e radhës për plotësimin e vendeve të zbrasta në ulset e kuvendit të Kosovës.